Zbulohet se kush e publikoi videon e dhunës në palatin mbretëror. Prokuroria e Tiranës ka njoftuar nisjen hetime për rastin e dhunës në familje të denoncuar nga princ Leka Zogu nda ish vjerit Gjergj Zaria dhe ish gruas Elje Zaria. Gjithashtu prokuroria ka njoftuar se do të jetojë edhe lidhur me videon e konfliktit e cila u publikua në media ditën e djeshme ku shfaqej Elja Zaria dhe princ Leka. Sipas prokurorisë, video është dërguar në prokurorinë e gjykatës së shkallës parë të juridiksionit përgjithshëm Tiranë pasi është bërë publike në media, ndërsa shton se zarfi ku ka qenë prova ka qenë i mbyllur. Ndërkohë në lidhje me të dhënat e publikuara në media, ju bëjmë dije se nga ana e prokurorisë ka nisur verifikimet edhe në lidhje me publikimin e një video prov materiale. Nga verifikimet e para ka rezultuar se materiali kallëzues është depozituar në prokurorinë e gjykatës së shkallës së parë juridiksionit përgjithshëm Tiranë pasi video është publikuar në media të ndryshme dhe rezulton që zarfi ku është administruar prova të mos jetë i hapur. Në lidhje me rastin në fjalë është ngarkuar agjencia mbikëqyrjes policore për të kryer veprimet hetimore përkatëse. Policia Tiranës u akuzua dje nga obori mbretëror se kishte shpërndar në media pamjet e videos, por ajo e mohoi kategorikisht. Ndërkohë, një profil në Facebook publikoi dje pamjet e dhunës mes dy ish partnerve. Profili me emrin El Code me 4939 miq e ka publikuar videon 20 orë më parë duke bërë edhe përshkrimin sapo ma nisi princ Leka. Nuk paska patur as pak faj, zonja drama e paska rënduar rënd. Kjo nuk kupton se personi që fshihet pas këtij profili është në një lidhje të afërt me princ Leka dhe nuk ka fare simpati për Elian që e quan zonja drama. El Code e ka publikuar videon pak minuta më parë pasi në media doli lajmi për dhunën mes Elias dhe Lekës edhe kërkesës për urdhër mbrojtje.